pas hapësirës publicitare, do të vjojnë që ndrojmë tek e njëjta temë, nderuar shikues. Me mua në studio tani është pedagogu, analisti, zoti Marku. Profesor, përshëndetje, mirë se vjen në studio. Ju keni botuar ditën e sot me një shkrim, profesor, të cilit unë dua t'ju referohem për të folur pikërisht për thirrjen e Presidentit Meta. Ka bërë publike një sër faktesh, zoti Meta, që zbulojnë përpjekjet sipas tij të një grushti shteti nga ana e mazhorancës, dhe çdo ditë Presidenti updateon me konferencat për shtyp. Si janë dukur juve këto të fundit? Si e keni parë të gjitha pretendimet që radhit Presidenti dhe të shprehura këto edhe përmes këshilltarit të juridik në rrugë ligjore? Shiko, pavarësisht termit grushteti apo diçka tjetër, unë mendoj që shqetësimi që ngren Presidenti është real, në kuptimin se jemi para disa përpjekjeve të vazhdueshme të mazhorancës për të uzurpuar pushtetin, gjitha pushtetit. Disa dhe në mënyrë të paligjshme. Dhe në këtë kuptim mund të quajmë si të duam, po jemi në një situatë, po themi, ku demokracia e vendit, stabiliteti, shteti ligjor, shteti i ekuilibreve të pushteteve brenda tij është dëmtuar rënd, dhe jemi në fazën e fundit ku Rama po jep goditjen vendimtare, mendoj unë, demokracisë shqiptare dhe shtetit ligjor në Shqipëri, sepse është në tentativën për të uzurpuar Gjykatën Kushtetuese dhe në një farë mënyrë për të kufizuar pastaj kompetencat e Presidentit të Republikës. Dy institucione të cilat të vetme që deri tash nuk i kontrollon në shtetin shqiptar. Për te të gjitha pretendimeve të Presidentit, a duhet që një president në këndvështrimin tuaj të therras një miting, një tubim, siç është ai 2 marsit që ja thirrur zoti Meta? Shko, zakonisht nuk ndodh. Ose edhe nëse ndodh në raste shumë të rralla. Dhe pra, por nuk është e paligjshme. Që t'jemi, se ky është problemi, se këtu ngatrojnë gjëra dhe për të bërë propagandë, për të relativizuar etj. Por në thelb, gjëja e parë është e paligjshme që Presidenti thras qytetarët në një takim, miting, ku diun protestë. Mua nuk më duket normale. Çdo qytetar i Shqipërisë, por edhe Presidenti normalisht ka drejt të konsultohet me qytetarët e para, gjë që kanë thënë edhe të tjerë, s'është po them unë. E dyta, mendoj që gjendja është emergjente, në kuptimin se po i jepet goditje shumë e fortë shtetit ligjor në Shqipëri dhe demokracisë, dhe Presidenti ka përgjegjësitë e veta, është betuar për të mbrojtur Kushtetutën, dhe në këtë rast, po themi në mënyrë të pastër, edhe për ne që si jemi juristë, kuptohet që cënohet Kushtetuta, pra kalohet një ligj në parlament, i cili në thelb bie në kundërshtim me Kushtetutën. Që të ndodhë diçka tillë në një shtet normal do duhet që fillimisht ndryshon ta mendosh ajo pjesë e Kushtetuesë, pastaj të bësh ligji që shkon, po themi, në përputhje me një amendim të Kushtetutës. Ktu po ndodhe kundërta, instrumenta të tjera nuk ka, parlamenti nuk ekziston praktikisht, është një parlament non-ekzistent, aq më tepër që është i paplot. Sa deputet ka parlamenti? Është i vetmi parlament. Edhe parlamentet në kohë lufte e kanë atë masën e plotë të deputetëve sa do duhet. Parlamenti shqiptar nuk i ka. Sipas jush, a kemi një president që mund të ketë frikë nga shkarkimi dhe ndërmerr këto hapa sepse është një dhe nga akuzat? Edhe mundet tjetë kjo. Po, edhe mundet, por nuk është rëndësishme kjo. Për mu që s'jam president, ose që jam thjesht, po themi qytetar, apo një njeri që shfaq idejtë e mia publike, për mu kjo në momentin aktual nuk është gjëja mbi cilën mund të diskutohet. Ka apo s'ka frikë presidenti? Problemi është shtrohet, a ka apo s'ka drejt presidenti? Pra, apo mazhoranca, apo bën në mënyrë, po themi, shumë arrogante disa veprime që cënojnë rendin Kushtetutës Shqipëri? Po bëjnë, sepse praktikisht mënyra si kanë vepruar me Gjykatën Kushtetuese, fakte të cilat po i nxjerr Presidenti. Presidenti po flet me fakte në këtë rast, nuk është se po bën politika, po ka dalë para shqiptarëve me disa fakte ku ka treguar që janë shkelur rënd
procedurat elementare po themi të zgjedhjes antarëve të Gjykatës Kushtetuese. Nga Gjykata Kushtetuese është bashkë me institucionet e tjera, po është garanti kryesor i kushtetutës. Nëse me ato veprime siç janë po themi janë shpalosur nga presidenti në këto u ban 4-5 ditë që po nxjerr dokumente dhe fakte që tregojnë mënyrën se si mazhoranca ka manipuluar procesin e zgjedhjes antarëve të Gjykatës Kushtetuese, atëherë praktikisht kjo është jo legjitime. Pra akti i mazhorancës është jo legjitim. Akti i presidentit është i diskutueshëm. Pra ideja është i thret bën apo s'bën protesta presidenti, kjo është një gjë e diskutueshme, por nuk është e paligjshme. Nuk besoj çdo president mund të dale për një arsye apo për një arsye tjetër dhe të kërkoj konsultimin e po themi popullit. Pa mund të cilësohet kështu presidenti si opozitar, profesor, sepse këto janë edhe akuzat më të mëdha të mazhorancës. Shprehen se është Ilir Meta opozitar që organizon një tubim, një miting në 2 mars të cilës do t'i bashkohet LSI-ja e MXH dhe Partia Demokratike. Shikom, me funksionin që i njeh kushtetuta presidenti i Republikës është edhe opozitar, edhe po themi pro-qeveritar, edhe normalisht nëse do kërcënohesh qeveria, i do duhesh që dilte dhe të mbronte qeveria, mazhoranca, nëse kërcënohet opozita, duhet të mbrojë opozitën, nëse në këtë rast unë mendoj që kërcënohet kushtetuta dhe kushtetuta s'është opozitës, kushtetuta, madje kjo opozitë nuk e, si më thënë, është kjo mazhorancë që ka bërë këtë kushtetutë. Pra, dhe Ilir Meta atëherë ka qenë me eksponenti i Partisë Socialiste kur është bërë kjo kushtetutë dhe po mbron këtë kushtetutë. Dhe nëse mbron kushtetuta është gjithë qytetarëve. Nuk mund të thush politikisht mund të thuhet çfarë do që po bën akt opozitar, por nuk ka të keqe, por që të bëjë një akt opozitar. Opozitarizmi është i ndëshkueshëm vetëm në vende totalitare. Dhe këtu edhe diskursin, nëse e shikon diskursin e këtyre ditëve, jemi fiks në një diskurs totalitar. I quajnë si fajin më të madh presidentit se po bën opozitë. Opozitarizmi nuk është i dënueshëm. Përkundër, shoqëritë e shëndosha kanë opozita të forta. Dhe çdo institucion bën opozitë ose kundërshton ato ide që cënojnë parimet e përgjithshme të funksionimit të shtetit ligjor apo të kushtetues. Në këtë rast unë nuk mendoj që ajo është rrjeshtuar me opozitën, sepse s'është iniciative opozitës, as e PD-s, as e madje opozita është në tavolinë e bisedimeve me Partinë Socialiste për kodin zgjedhor. Kështu që nuk më duket se është por nuk ja ndalon kushtetuta, përbile mendoj që qëllimi, sepse presidenti ka disa kompetenca që tjerët nuk i kanë, që nuk i ka kryeministri, që nuk i ka parlamenti, që nuk i kanë gjykatat. I ka sepse pikërisht në momente kyçe ai të ndërhyje që të mos shkelet që t'i kundërshtoj mazhorancën. Në këtë rast automatikisht duke kundërshtuar i do jetë në opozitë. Pra vetë kushtetuta ja njeh këtë rol opozitarizmi në mënyrë të segmentarizuar për shumë çështje. E kuptoj. Vetë presidenti pati një takim me ambasadorin e Shteteve të Bashkuara Yuri Kim. Si e shihni këtë raport, profesor? Presidenti, ndërkombëtarët dhe konkretisht ambasadoren? Shiko, unë mendoj që do ishte mirë që gjitha aktet të po themi të koordinoheshin me faktorin ndërkombëtar. Ne jemi një vend i vogël ku faktori ndërkombëtar ka peshë shumë të madhe, pavarësisht çfarë themi ne që jemi vend sovran etj. Vendet e vogla gjitha vendet në epokën globale kanë sovranitet kufizuar, sepse kufizohen prej tjerëve për shkak të tregjeve, për shkak të gjeopolitikës, por vendet e vogla sidomos dhe vendet e pastabilizuara nga pikpamja demokratike, por që edhe ekonomike edhe sociale si Shqipëria, praktikisht janë vende me sovranitet të kufizuar. Kështu që unë mendoj që si më thonë, gjëja e parë, sepse shpesh herë opozita ka hyrë në konflikt me faktorin ndërkombëtar. Pse? Sepse faktori ndërkombëtar nuk e ka miratuar agjendën e opozitës. Dhe madje është ngrihet edhe një lloj diskursi që ndodh rëndom këtu që ky ambasador po bën për qefin e vet dhe unë nuk mendoj që ambasadorët e shteteve të mëdha në Shqipëri, por edhe të shteteve të vogla serioze bëjnë politika personale. Një ambasador nuk mund të bëjë. Mundet të
bëj politikat nuancuara për shkak të nëse po themi renditen në krah qeverisë apo në krah të opozitës, por në thelb unë e shikoj faktorin ndërkombëtar dhe unë mendoj që duhet të marrë në konsiderat opinioni i faktorit ndërkombëtar për atë çfarë ndodh. Normalisht kjo nuk do thotë që shqiptarët mos reagojnë për shkak se faktori ndërkombëtar hesht, sepse ne kemi qenë këtu për shembull kur gjithë Shqipëria ishte kanabizuar dhe gjithë ambasadorët për turpin e tyre heshtën. Dhe na thonin madje që ka pas edhe suksese në luftën kundër kanabisit dhe tjerë. Pra, unë mendoj që po, duhet biseduar, duhet negociuar me faktorin ndërkombëtar, duhet koordinuar veprimet, duhet informuar, është edhe çështja e informimit, mendoj edhe negocimi që mund të qalojnë këtu gjitha forcat politike. Po, nuk e di çfarë qëndrimi do mbaj faktori ndërkombëtar, por 2-3 gjëra duhet të jenë të rëndësishme që duhet i thuhet edhe, po themi, përfaqësuesve të organizatave ndërkombëtare këtu apo të shteteve tuaja. Para, ne nuk jemi gati që të humbim liritë dhe drejtat elementare pikërisht për shkak se disa shtete mund të kenë interesa që këtu të ruhet një lloj, po themi, stabiliteti. Unë mendoj që stabiliteti vjen nga një vend me demokraci të shëndosh dhe me shtet ligjore të tjerë. Këtu po cënon hapur me atë ligjin, çfarë është ai projekt ligji për KQK, po cënon të drejtat e njeriut. Drejtori i policisë ka drejt përgjoj pa marrë lejen prokurori. Pasuritë e qytetarëve mund të konfiskohen pa u shpall fajtor dhe pa vendim gjykate. U tentut shkonte një ligj për mediat i cili bllokonte portalet. Tashi po bëhet një ligj që i kufizon të drejtat presidentit dhe po themi përgjegjësi që burojnë prej kushtetutës. Normalisht faktori ndërkombëtar në këto gjëra, nëse faktori ndërkombëtar nuk i shikon, shoqëria shqiptare duhet të reagojë pavarësisht saj. Por aktori politik duhet negociojë. Pra unë s'kam pse të negocioj me faktorin ndërkombëtar për të mbrojtur drejtat dhe liritë e mia. Se edhe po të më thotë, ku diun, Donald Trumpi ose Macroni apo Merkeli që ti hiç prano një shtet gjysmë diktatorial, unë nuk them nuk e pranoj. Sepse nuk i du as ndihmat tuaja, as gjë nuk du një fillimisht liritë e mia. Kuptoj. Profesor, duhet ju pyes, sepse që nga konferenca e parë e Presidentit Meta ishte e fortë, me thirrje të forta, madje deri tek thirrja që i bëri vetë kryeministrit për të porositur poture të tjera. Por më pas kem parë në artikulimin e tij që thuhet 2 marsi për t'i dhënë paralajmërimin e fundit Ramës. A ka një ndryshim, le të themi, që nga konferenca e parë deri tek e fundit e Metës? Ka një ndryshim në ligjërinë politike dhe të presidentit. Pse ka ardhur ky ndryshim? Nuk shikoj që mazhoranca të ketë në reflektim. Në këtë kuptim, mu më duket se presidenti ka moderuar pak tonet edhe... A ka ndikuar këtu ndërkombëtarët? Besoj që po, mund të kenë ndikuar ndërkombëtarët, por edhe të parit po themi në mënyrë gjakftohtë të gjëra. Pra nëse dikush që nuk përfaqëson po themi një institucion apo një forcë politike apo ka drejt ose mund të nxehet ose mund të jetë emocional, një njerëz që është në një funksion kyç siç është presidenti i Republikës nuk i lejohet të jetë emocional. Ndoshta ka kalu nga faza e emocionalitetit në fazën e racionalizmit dhe kjo mendojnë që ka bërë. Të them, u fol një herë që presidenti mund të shpërndante parlamentin. U holl si ide. Po, dhe presidenti u përgjigjte ka në dorë populli. Presidenti u përgjigjte ka në dorë populli, por një akt i shkrirjes parlamentit gjithsesi ky parlament nuk ekziston praktikisht për shqiptar. Ekziston se shkojnë ata mblidhen dhe marrin rrogat edhe diskutojnë dhe miratojnë ligjet e Ramës, por në thelb si institucion nuk funksionon. Por pavarësisht kësaj, problemi është që gjithë aktorët, nëse ti akuzon tjetrin për arrogancë, vetë nga ana jote nuk mund të jesh arrogant, sepse do duhet parë në mënyrë të matur, a mundet presidenti i Republikës po themi ta shpërndaj parlamentin përveç se siç e parashikon kushtetuta kur shumica nuk është më shumicë dhe kur deklarohet madje është edhe një pakt që të shpërndahet parlamenti dhe që të hiqet një kryeminist duhet që
pjesa tjetër në parlament të ketë zgjedhur kryeministrin, pra që është një paradoks në vetvete. Por gjithsesi unë mendoj që ai e ka moderuar dhe edhe unë e kam vënë këtë që unë e kam parë me shqetësim, reagimin emocional në kuptimin sepse aktet ne jemi vend delikat. Ne themi mendojmë Rama është i fortë etj. Kështu kanë thënë edhe të tjerë para Ramës, por Shqipëria historikisht në këto 100 vjet ka shku në konflikte civile për 24 orë. Kështu që askush mos ndihet i fortë në Shqipëri. Shqipëri 200 vjet, 300 vjet shkojnë marrin kryeministrinë, vjen flakën e kryeministrisë dhe prezentin kryeministrin dhe ka ndodhur disa herë kjo në historinë e Shqipërisë. Kështu që pra askush nuk mund ta ketë luksin të jetë arrogant në një shoqëri që është në shpërthim. Dhe që është në mënyrë permanente në shpërthim, dhe ata që janë përgjeshme duhet ta kuptojnë që janë shumë vulnerabel. Ai që i duket vetëm më i fortë është në pikën më vulnerabel të mundshme. Pra sa më i fortë jesh në Shqipëri sepse këtu pushteti është abuziv. Dakor. Nuk është legjitim. Profesor, duhet ju pyes sepse qëndrojmë te kjo pjesa e arrogancës që ju thoni, nuk e di nëse keni patur mundësi sot të ndiqni reagimin e zonjës Kryemadhe, kryetares LSI-s, për Etilda Gjonajn, sepse presidenti ka kërkuar dorëheqjen e Etilda Gjonajt, i ka lënë afat deri hënë, më pas do të ndërmarr hapa të tjerë. Ka patur një gjuhë të ashpër nga ana e zonjës Kryemadhe derisa e ka quajtur edhe halabake. Si e komentoni, zoti Marku? Jo, unë jam edhe pse ndonjëherë dhe vetë nxehem, po normalisht gjuha e aktorëve politikë duhet të jetë shumë e kodifikuar, pra se kanë përgjegjësi shumë edhe ne që flasim publikisht kemi përgjegjësi. Por nuk mendoj se kjo zgjidhje se ja i dha në ultimatum Etilda Gjonajt, nuk e dha dorëheqjen dhe s'ka për ta dhënë. Duhet ta japi? Që duhet ta japi Edi Rama që është nesër. Pa diskutim me gjithë me këto që kanë ndodhur këtu, vetëm me 1 milion në po të kishte ndodhur një vend normal, Edi Rama do ishte jo kryeminist, po do ishte, ku diun, as antar i Partisë Socialiste. Po unë po them që Etilda Gjonajt dhe mazhoranca dhe Rama nuk është se i kanë bërë këtë gjëra se nuk i kanë ditur, i kanë bërë me gjakftohtë të mundshme. Kështu që kur jep ultimatumin do të kesh një garanci që ti ke mundësi ta heqësh. Si mund ta heq presidenti ministrin? Gjykatat do ta heqë. Pra është nëse bën një kërcënim publik apo një premtim publik, do duhet marrë parasysh mundësi që ke ti për ta realizuar, qoftë kërcënimin, qoftë premtimin. Në këtë rast unë jam më tepër për një, po themi, unë jam për qëndrime shumë të forta, por të menduara mirë. Do të thënë që mos i kushtojnë as atyre që i ndërmarrin, pas as qytetarëve shqiptarë. Jemi në fund fare, 2 pyetje, po ju lutem shkurtimisht, profesor. A është kjo rruga e duhur sipas jush që po zgjedh presidenti? Dhe e dyta, a mendoni se populli do t'i bashkohet thirrjes presidentit? Shiko, unë rruga e duhur, mendoj që kjo është në po themi rast të jashtëzakonshëm si ky, është një gjë e menduar mirë dhe mendoj që duhet të bëhet. Dhe mendoj që qytetarët shqiptarë duhet ta kuptojnë që ajo çfarë i kërcënohet Metes apo i kërcënohet dikujt në Shqipëri me këto që po ndodhin në Shqipëri, u kërcënohet të gjithëve. Dhe nuk jam, ndoshta qytetarët shqiptarë mund mos dalin për të mbrojtur Metën apo Bashën apo X-in apo Y-in, por do dalin për të mbrojtur veten sepse praktikisht janë të gjithë të rrezikuar kështu si po shkojnë punë në Shqipëri. Dhe sa më shpejt reagojnë, nuk ka rëndësi, sepse as nuk e ndihmojnë më shumë se duhet Metën, as nuk e shpëtojnë më shumë se duhet. Problemi është duhet të reagojnë për veten dhe për, po themi, për një qeverisje të përgjegjshme. Pse po opsojnë për ditën kurriz dhe po ikin nga Shqipëria. Faleminderit shumë profesor për këtë intervistë. Faleminderit ju.